تلوم شین دوارت اوی نانا یون اداسور لوله بریشا تلوم شین دوارت صاد یفل این درشون لوله اینا یه تو بسون تکشیرین کتی یفل این درشون رتمیراشون برشندیتی شکوستمه اون صاد یفل این درشون لوله edhe jetupës që nga ka qure një medalje të punës time edhe pja tregoj edhe ju faleminderoj shumë takshirin këtë jetupë qiko bolit që një abonamente edhe ju faleminderoj shumë jetupës edhe shikuzemi që më këshirin mu shpesh e mërojnë të mira edhe unë me ashtu Atin me ju eroj shumë sëndet që ku zemi dhe të mira në jetë. Që jetubja jeme është një që mi që i kumbo. Ju faleminderoj shumë jetubës. Edhe ju faleminderoj shumë të kejve. Që ku zre. Që është kjo këshengi jem i jetubës, i punës teve. Edhe i kom këtu që ku zemi krejt. Shamë këshyrin ma shpesh, shamë këshyroj, shamë majs pari është. Lume Rezia, i faleminderoj shumë. Kësajnë vajzë, asho është a grua, së peti shka është, i faleminderit shumë. Për këtë, shikuse. Edhe kjo është Ferka Rahimi, edhe kjo shikuse e mirë, i faleminderoj shumë. Edhe kësajnë. Sundet, ju roj krejve. Kjo është Alberina Bajaziti, i faleminderoj shumë. Sundet edhe të mira, kjo është Emine Syllaj, edhe piksajnë i faleminderoj shumë, edhe sundet Zoti Judash Kreve, kjo është Emanuela Helsinki, edhe piksajnë i faleminderoj shumë, kjo është i kuzë është Sara Ukej, i faleminderit shumë piksajnë, Kjo Lutfie Hajdini, faleminderoj shumë për kësaj shikuse, edhe sëndet edhe të mira krejve ju uroj. Iliriana Gashi, shikusja e mirë është, faleminderit shumë për kësaj. Kjo Selina Zeneli, i faleminderoj edhe për kësaj shumë, që më shikojnë, e më këshyrin dhe më urojnë. Lindita Haji Mustafa, i faleminderoj shumë edhe kësajnë, edhe sundet dhe të mira krejve, zoti ju dhasht. Kjo është Alqi Kote, i faleminderit shumë për këtine. Edhe për kësajnë, Omi, i faleminderit shumë. Melisa Rustemi, i faleminderoj shumë, piksoj, i faleminderit shumë. Kalimete Krasnici, i faleminderoj shumë. Shukrije Zeka, i faleminderit shumë, dhe sundet të mirë i shala. Qabile Muharremi, i faleminderoj shumë. Pisajnë e faleminderit shumë dhe sundet. Edona Shabani, i faleminderoj shumë. Fruturie Abazi, i faleminderit shumë. Qimë këshirë një mu e shpesh. Lule Berisha, i faleminderoj shumë dhe të mira shumë. Suada Boshnjaku, i faleminderoj shumë. Berita Bahtiri, i faleminderit shumë. Peja, i faleminderoj shumë. Shëndet
krejve shikus dhe mi. Ka edhe shumë tjerë, po që ta i kemi, ma pak i kemi zjelë, po du me thonë, në mas shumë që më këshyrin, i falimenderoj këtyn me shumë shëndet dhe të mira, edhe tjerë që më shikojnë, edhe ata kanë shëndet dhe faliminder, jemi konë pushim, kemi ndej që sas, këm pas ko me që i do një video, thash për që të video në, që ma kanë tuk e shengin e punës, me daljën e punës. Komentar të nanës, Fer Karahimi, të lumëshin durët e harta e dashura, po recept i mirë. Të përshëndes për zemërsisht, Albrina Pajaziti, oj nanë të lumëshin durët, na ke knaqë në videja, tash po i bajmë edhe une do. E mine syllaj, të lumëshin durët, Emanuela Helsiniki, nana të lumëshin duart, lume rezja, dur të lumëshin, shumë mirë i ke barë, ju baftë mirë, e ju përshëndes për zemërsisht, Sara Ukaj, Leker, Lutfia Hajdini, nane Zoj, Puntore, Maraklije, i ke zoti ti, dhashtë gjitha të mirat e jetë. Iliriana Gashi, shumë bukur gatuni. Selina Zeneli, oti të lungëshin dukur të se e artë, ishë mojnan. Selina Zeneli, Lindita Mustafaj, loqk Samir po thotë, edhe një pija qes tung alqi kote ju lungëshin duart ashtë recept i thjesht dhe i shishëm omi faleminderit zotit që të gjojmë zarin tant të ngroft Melisa Rustem të lumëshin dhurt, oh nane, kalimete krasnici, shumë preferoj kuzhinën tante në gjitho aspekt. Shukrije Zekaj, të lumëshin dhurt, prefekt nga dalësin në videja. Faleminderit. Valbona Sim, zonja mua, pëlqen si gatun me nxjerr mallin e gjyshës time. Xhamile Muharremi, nan të lumëshin duart. E Dona Shabani, o po mirë, peqet betë lumët, pa u quhe me qitë mjo, edhe se lo, se sitë nonës teme, po më qetë zonin, të rujtë, oh, gjyshe ambel. Ju faleminderoj krejve, fluturime abazi, të lumëshin duart, oj nana jon e dashur, Lule Berisha, të lumëshin duart, Soada Bojsh Jaku, të lumët shumë mirë, gjdoher, kur nuk pe hek fjallën, bismillah, edhe lutjet, peja, recept i nanës, nanë po të thamë se jom rritë me gjyshe, shumë sende kom mësu, Merita Bahtiri, të lumëshin duart e arta, oh nanë shqiptare. Shumë ju faleminderoj të gjithve shikuzve, faleminderit shumë dhe shëndet, pimue e shala pi zotit madhë, Zoti ju runë krejve, shka ka musliman. Ju faleminderoj shumë, për urimet e juve. Ju faleminderoj shumë, shikuzve, dhe ju përshëndes shumë, ditën e mirë, faleminderit shumë.